Zymi është fshati i cili ndodhet disa kilometra larg qytetit të Prizrenit dhe i cili karakterizohet me bukuri të shumta natyrore. Fshati Zëm përbëhet nga besimtarë të fesë muslimane e asaj katolike. Të gjithë këta janë padyshim shqiptar. Mirë po, ajo se çka e karakterizon më shumë këtë vend, është se të gjithë dikur bani njetën këto, mirë po sot ata ndodhen në mërgim dhe se vetëm festat i bëjnë bashkë. Përkada o zunaj Qolaku, e cila u martua dhe e kaloi pjesën më të madhe në këtë fshat, jeta e dikurshme në Zëm, kishte krejt tjetër kuptim. Plakën vetë, plakët vetën, misa sa pa kanë vore në pesë, sa pa kanë plakën pak ma mryshe. Po kërë po janë vetën, ka i herë huvish plakët të nëjtë vetën, a ka kam. E që është to, zori i qiti. S'po kanë fabrika, s'po kanë ku më hinë punë, se më pas pak që i bolë keqë. Që tash është e lujë që ke festa, pa lunë kërët, pa ka shërët, bili për thamë plakët pramë, ishe nërë dhe kishe një darësën, të e thash sa mija dritë të dhezën në shpija. E ku pjo shërë kërët në para burë, ku pjo se ma mija shumë po. Për para shka kishin darësë me dikë, shkoj shumë na, për herë, nëse që shëkon puna, zote lash nëshe, e mi hi, e mi dalë, tash nuk në gjia më ta. Së të rritë lërgë, të rritë. Si të tonë, si të atyne. Do më thonë, fshati Zëm përbët nga ta të fesë muslimane dhe katolike, dhe me që pashkët kanë qenë këto det? Po, dilëshe me ja bëjshu për herë, po. Ata njëve bajrokën, po. Dhe vetëm për festa, do me thonë fshati është i mbushur? Po, vetëm për festa. Si dhe mas, edhe në ngusht, këtë vinë edhe tash. Sa të herë, sa jo, s'po ko. Po, sa është edhe mshme me pa fshatin? E, edhe mshme bëllë. Pa njerës? Qysh jo, pa di unë vetë për poa që pletë vlek i ula. Po, imi konë ma të hekë në keqë, për gjendë ka pas ma të epër, ma të deshen, ma të dothen. Po ka pas njerëz në ryshe. E tash po do më konë më pas ma të epër, veçtimi të njoft janë i tjetëri. Ja, e shka më bon. Qështë të tash më përpash bëli që atë dole, ma për tjelë qike, në qika po më shkën për Gjermanie. Jo, fesë katalike, o nalë. E përmend këtë që atë atë moshmit ka i kanë njoft. Të tërë kanë jo. Në kanë shkollat plëtë, që në mitë ka gjatë në zonë, ta. Ka dy klasë më një klasë të hinje, 4 a 2 të bashkë. Ska shërës shënë zonë, ta së në bërë. Skanë lujtë, skanë më ka më lujtë. Më bërë një lujtë topit anë, se që janë pak në zonë, ta. Më të dhimë, po. Po i kom pasë të mi të mi, i në kanë ka 3 në zonë, ta ka 2 klasë, 3 klasë. Plotë kënë. Kemi pasë po karë lakë ma tepër, për e kënë një knashti në ryshe. Tjetëra në ryshe, në gjoftë, e hinje, e dollë, të ashtë s'ka të ashtë. Do me thonë, ka ndryshu jetëa? Ka ndryshu jetëa, krejtë ka ndryshu jetëa. Sa po ju mund nga ndështë ajo koha të shekin e kalu jetën dikur? Qështë jo, qështë për në mund nga. Së të që e mas pare për fëmin të tonë, për në mëngonë që s'pe kemi këtu. Së në pa bojnë një natë të prëmë të vetë. Për në mëngonë vëllë, për s'pe kemi shumë bojnë. Së është të më dhjënë. Në më thonë është zërë me e kalu jetën, për fëmin. Zërë, pra, që është jo. Zërë, bishë me telefonë më marrë veshë. Shumë bojnë. Që është që bojnë që da telefonë. Së të rëzim më lujtë shumë po. Cilën moshë keni ardhjo këto sinusa? Në këtë fshatë? E, jë marrë 19 vjeqë. Prejna 19 vjeqë jetoni këto? Po, prej 19 vjeqë. Dhe shumicën e jetës e keni? Ta shë kam 74 vjeqë. E, shumicën e jetë. Kemi pas fushën lërgës, kemi pas ujna barë. Kemi hek keshë bëllë. E kemi marrë tjepët në shpinë. E mi shkun fushë. E, që është ta. Qëka keni bënë atë ko? Qështë ja keni dalë me jetu? Kemi korë grune, kemi korë prej kalamarqe, kemi vjelë pas sëllë, në që shka, mellë shumë bashë, bastane. Ka i të mellë shumë, kështu i kemi pas tonët, se e mi kanë edhe ma kalab lëkë. Atëhere,
Plakë mi ka pas o tre vlazen, nuk kanë katër vlazen. Atëherë patë më në dikur, hypëm të akatë më në ryshe traktore, goldane, bashkësia, mama i ke, atë toka ishë bashkë, kishë i pak ma tje për bërë qëtë. Kishë i hesopë më nëjtë ma përnu tokën. Se mërshë i grungë, mërshë i kalambashë, mërshë i pasëllë, kungë i shkamasë, misirit e telefore. Tash kur dohë, copa, copa, masën për rinë për shatëra tokë. Vëllahi, s'ka me kemi pas. Kemi kip, kemi arnu të shkynët, shkipne. Kemi pas, po e mush sofra plët. Kanë lujtë e nërë bijet, e në knosh bijet. Fmi të bive, ka pas shëharet. Ki pas shka ki pas më hongë. On sështë të thonë në vëqë hongë, po është edhe më lujtë mija, më pas një farë, më shiju jetën. E që është ta. Tash shes bia për në orkot. Se në shku bia të më burët të vetë. Të vritë smitë lekë, s'pi në gjojnë edhe gjyshën, në babë gjyshën, që shto. U bënë këtë dërshë, një ka pasërë e dërshë, një plëtë gjënë. A dhe qyshë të mija. E një shë dërshë, mën pi tonës, ma bashkë ma sëparit pi dilës, një një shë ditë tëjtë, ditë premëtën, kërë marru dërshë. Që i mlëdhëshe bia, mishën nipa, mishën mesat. Qëka jo kështë thonë kretë trive që po largohen prej shpive t'yna, vendlindjes t'yna? Qëka mbina thonë, Zotë i javë qëllë në fokën i shala javë vjen vend vetë, e më këthyn vend vetë, e mës më nëjtë lërgë në onë së bopës. Së gjënë. Që për jësë në onë të kaj shkojnë me malë, me malë të vledhve. E më shëllin sytë, a anë është. Ma pas dhe ishë zotë, ma kanë me bandi shka, ma ardhë, në vend vetë më përnuë. Mi shku në anës, ma pa në anër në shpi, e baba. Edhe ta kanë keqë, që shku në lërgë. Zorit shtë në përgjët shka. Se ko pëm vinë fëmija djeme, për jeshojtë shpija. A disa. Mbushët shpija. Po, mbushët shpija. Asë dvetë. Kjo kona ka ardhë? Po, që kja kohë, shala jeni me njënër të tonë. Shala dhe i mirë, pa tam vëqë që për janë që ta telefona. Kështo gjendjen ma mirë, ta është për kanë gjinja, ma hangu, ma pi, kret njerëzit, po. Thuj të tine që s'pë janë bashkë. Ja, më s'pë në gjoftë. S'pë kanë edhe lojt mi janë, pëse për është gjoftë këngatë, kur s'pë rritën bashkë, edhe më përpjekë. Nuk për kanë lojt, se se në rritë për vërzlimit. E për Nuredinin i cili u lindë uret në këtë fshat, jeta vështirisht e pjesët gjdo banori në këtë vend. Madje për të qyteti Ferizajt, cilësohet si kurbet. Jeta konë ma fshirët, konë shko me mamo. Tash, o në reqën situata. Me gërbetën e tëna. Se na ma shumë të me gërbetë përdo. Qysh po me ndonë me gërbet? Gërbet së të më shku për punu në Ferizaj, kam i mos gërbet i qaj e mështë. Po me ndonë që më shku diri në Ferizaj, edhe pse Ferizaj është në Kosovë, cilë që është gërbet? Ferizaj po gërbeton, kur dirë shpi shpije, gërbet është. Ju keni fëmi besoj edhe? Po, maj, kam. Dë djemi kam. Ku janë fëmija? Ata jënë gërbet jënë atje, Ferizaj. Pse kanë shku? Pse janë lagu? Janë lagu, së ati e kemi duhojnë. Fërgjaj, punojnë. Për duhet më nëzërë dinojnë. Kanë shku për një jetë më posë? Po. Sa është edhe mshme që mos me i pasë fëmin që do dhe? E, edhe mshme, o të në hertë, po më bëdi ala kurse parët për duhojnë. Pa parës s'ki jetë. 15 vjetë, 20 vjetë,
ata kanë fillu kur vetën na kemi na çu. Jo kemi rrugë shtëpi. Çish po ja dalni vet këto? Po, mirë, mirë. Jeta është mirë këto, vish më pas dinoa. Gjendemi në oborin e gjimnazit Rëmze Ademaj, këtu në fshatin Zëm të Prizrenit. Ky vend, ky shkollë, ky obor është i vetmuar, madje ky shkollë është e shkatruar dhe e mbyllur. Edhe pse shumica nuk e pan të ardhmën e tyre në këtë fshat, për banorët e këtu shumë ka qenë gjithmonë e rëndësishme t'i ruajnë traditat.